Shpërdorim të tyre, korupcion pasiv, shehje pasurie dhe pastrim parash, janë katër veprat penale për të cilat pohetohet nga SPAK, ish zëvëndës Kryeministri Ministri Arben Ahmetaj. Hetimi i parë zyrtar ndaj deputetit socialist ka njësur pas veçimit të procedimit penal 277 fraksion 1 i dosjes së inceneratorit të Elbasanit më nëntë mbëdhjet shtator 2022. Më pas me këtë procedim është bashkuar edhe kalzimi i gazetarit e Adriatik Doqi, duke u hetuar si një i vetëm me urdhër të prokurorit të qështjes. Në kuadrë të këtyre e timeve, janë kryer kontrolet më 8 mars në banesën e bashketuese së Arben Ahmetajt, vilën e tyre në Hamalaj dhe banesat në posedim të ish bashkëshortes. Për mes avokatëve të ti, deputeti ka në kimuar aksionin e spak në gjukatën e posaqme të apelit, duke kërkuar që të shpallën të palishme dhe antikushtetuese, kontrolet e miratuara nga gjukata e shkallës e parë kundur korupcionit dhe krimit të organizuar. Spak ka sekuestruar edhe të dhënat e përfituara nga kompjuter i biznesmenit Klodian Zoto në Arati, ku si pas denoncimit të gazetarit e Adriatik Doqi, Ahmetaj ka përfituar të mira materiale në formë rrushfeti, si uthtime e pagesa për akomodime në hotele luksoze.